Një vendim i Këshillit të Ministrave i cili penalizon, e para një herë është i jashtëligjshëm. E para një herë është i jashtëligjshëm. E dyta, që është shumë e rëndësishme, vinte në një kohë të paparalajmëruar, sigurisht vetëm në një emergjencë civile apo në një emergjencë të llojit ekonomik apo të një problematike madhore që mund të ketë shteti me financat, mund të jetë një vendim i tillë. Dhe në moment un kam reaguar duke cituar pikërisht këtë që po them përpara jush. Është një vendim antikushtetues, pra është përkundër, pra është nuk zbaton kushtetutën e Shqipërisë, është në kundërshtim me ligjin funksional të qeverisës vendore, është në kundërshtim me ligjin për financat vendore, është në kundërshtim me ligjin për buxhetin e shtetit, është në kundërshtim me kartën europiane për autonomi vendore. Që do të thotë, në këtë rast, unë jam përpjekur që të them atë çfarë ligji thotë dhe ku Këshilli i Ministrave është në kundërshtim me ligjin. Ne nuk kemi gjykatë kushtetuese fatkeqësisht. Do të ishte rasti më unik dhe më i mirë ndoshta për të argumentuar që nesër askush duhet të guxoj, asnjë qeveri nuk duhet të guxoj të mos zbatoj ligjin. Unë do të duhej të shkoja pranë gjykatës kushtetuese si një vetmi organ për të ankimuar këtë vendim ligji, të vendim të Këshillit të Ministrave. Nuk e kam këtë mundësi sepse ky institucion mungon. Atëherë vendosa që të bëja këtë fakt publik dhe media fatmirësisht e ka përquar këtë informacion, bëra me dije edhe të gjithë kancelaritë dhe institucionet europiane. Duke i bërë atyre me dije që sigurisht kanë gjithmonë nevojë, ne kemi gjithmonë nevojë që të ndërtojmë demokracinë. Edhe në një farë mënyrë të gjithë ata na kanë mësuar ne që ta bëjmë këtë, bazuar në ligj. E sidomos e kanë fjalën për institucionet që kanë mbështetur dhe vazhdojnë të mbështesin pushtetin vendor. Duket që kjo ka pasur gratë, ka pasur avantazhin e vet. Pas 24 orëve, Këshilli i Ministrave ndryshoi vendimin e vet, duke ndryshuar vetëm dy gjëra. Që në fakt që këtë nuk e bëjnë më pak të jashtëligjshëm edhe vendimin e ri. Ata ndryshuan afatin, pra në vend që të ishte më një herë që i binte e hëna e kësaj jave dhe do të bllokoheshin më një herë që të gjitha bashkitë e gjithë Shqipërisë, dhe kur them të gjitha bashkitë, nuk është çështja e kryetarit të bashkisë. Është çështja e zhvillimit të qyteteve dhe shërbimeve për qytetet. Kjo është shumë e rëndësishme për të thënë. Do të bllokohej Vlora, do të bllokohej Elbasani, do të bllokohej Durrësi, Tirana, do të bllokohej Shkodra, Malësia e Madhe, Vaudejsi, Selenica, Saranda, Peshkopia, të gjitha bashkitë në të gjithë Berati, të gjitha Fieri, të gjitha bashkitë në të gjithë Shqipërinë. Dhe nga komunikimi që kanë pasur me të gjithë kryetarët e bashkive, sigurisht ka pasur një reagim që është i rëndë, sepse bllokohemi të gjithë, bllokohemi të punën e përditshme, bllokohemi për shërbime që janë themelore dhe kjo do të na vështirësonte jetën. Tani vim tek rasti që ky vendim është anulluar për pjesën deri me 1 qershor dhe hyn në fuqinë me 1 qershor. Me 1 qershor përsëri jemi në kushtet e antikushtetueshmërisë, jemi në kushtet e mos zbatimit të ligjit për qeverisjen vendore, jemi në kushtet e kundërshtisë dhe mos zbatimit të ligjit për financat vendore, jemi në kushtet e mos zbatimit të autonomisë vendore. Jemi në kushtet e paligjshmërisë plus infinit. Përsëri, unë i kam kërkuar kryeministrit, Këshillit të Ministrave, tani edhe përmes jush, që ky vendim nuk duhet të ekzistojë. Sa më shpejt që të kemi një gjykatë kushtetuese, që unë shpresoj që të bëhet e mundur, ndoshta edhe në sajt një mundësie të zgjidhjes së krizës politike, si e vetmja mundësi për ta bërë të mundur edhe procesin e siguruar drejt zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, do të mundësoj edhe që ky vendim të mund të ankimohet ligjërisht. Për ndryshe, ne përsëri vazhdojmë të kërkojmë dhe të lobojmë pranë institucioneve ndërkombëtare, sidomos agjencive që na ndihmojnë në punën që ne bëjmë, që të mund të lobojnë, të apelojnë pranë qeverisë shqiptare, si të vetmet institucionet tashmë s'ka mbetur kush tjetër të jetë garantues përveç se institucioneve ndërkombëtare për lirinë dhe lirinë e veprimit të njerëzve në bazë të ligjit dhe në bazë të kushtetutës. Kam të njëjtin qendrim. Përgjigja është që un kam të njëjtin qendrim. Bëhet fjalë për një vendim antikushtetues dhe antiligjor qeverisë. Ai pengon, sigurisht e pengon. Pengon të gjitha bashkitë. Pengon të gjitha bashkitë. Viti buxhetor nuk mbaron me një qershor, i bie që të jemi në fazën implementuese të asaj çfarë këshillat bashkiake, qytetarët e Shkodrës kanë vendosur, qoftë në konsultimin publik. Pra do të thotë që nëse ne në komunitetin e lagjes, në shkollën veterinare, në lagjes numër 2,
të qytetit të Shkodrës, Këshilli Bashkiak përmes këshilltarëve, bashkëpunim edhe me njerëzit që banojnë në zonën e Kirasit edhe Livadheve, ka vendosur që të rikonstruktohet shkolla veterinare. Bashkia Shkodër ka gjetur financat, pra administrata ka gjetur mënyrën për ta zbatuar këtë. Vështirësia është që do të ngutemi për të bërë procedurën sa më shpejt. Përndryshe do të duhet të presim që do të thotë një komunitet, do të duhet mirë se ka pritur 30 vite për ta pasur atë objekt në shfrytëzim, por do të pres prapë për faktin sepse kjo pengohet nga një urdhër arbitrar për të mos përdorur fondet e veta. Nuk janë fondet e askujt, janë fondet e qytetarëve që kontribuojnë për zhvillimin e vendit vet. Dhe pengohen për të ndërtuar një kopshtë të ri atje, një qendër të re atje, një qendër shëndetësore të re atje, një bibliotekë për komunitetin, ambiente të lojës dhe sportive për komunitetin dhe gjithçka që ne kemi menduar që të jetë zyrat e rajonit. I njëjti modelim, por në një hapësirë më të madhe atje. Dhe bëhet fjalë për një financim të konsiderueshëm që Bashkia Shkodër ka vënë. Gjithsesi ne do të vazhdojmë dhe projekti tjetër që ne pretendojmë që të kryejmë procedurat sa më shpejt është shkolla veterinare, rikonstruksioni i saj në lagjin nr. 2 të qytetit të Shkodrës.